Gazmendi është nën kryetar, është kryetar i grupit parlamentar, është personi, dhe më thënë, të themi kështu, nga qoftë nga pregatitja, qoftë nga karizma, që mund të quaj që e ka dha i, qoftë nga elokuenca, qoftë nga mënyra se si i paraqet problemet, është në një nivel, të themi, realitetin, dhe më thënë, asë nuk krahasohet me atë Kuksianin, që përmendimin tim ai është një vjenrën, ta them është një ignorant politik, domethënë, është një shërbys, një shërbëtor ose ç'të them unë, një pasues i verbër i Sali Berishës, një eroj i Sali Berishës, po ta. Zoti Reso, ai ka qenë besnik në qëndrimet e vet. Po pra, po. Çështja që ndron që në politikë dhe ju e dini shumë mirë që shpesh prevalon besnikëria sesa to lëvizjet pragmatiste, se pa, është mirë, dhe kjo qështë. Po puna është ashi, në qovë se do bisedojmë për një njeri që do marit drejtimin e një partije politike, duhet të jetë një njeri i cili t'i ketë ato premisat për t'i qenë një drejtues. Sali Berisha me plot meta që ka pas, po ishte një drejtues i cili e mbajti partinë demokratike, jo vetëm gjatë kohës që ishte vetë. Po aji e ka mbajt partinë demokratike dhe gjatë kohës kur vuri Lulzim Bashën. Praktikisht partinë demokratike tërkohën e ka drejtuar Sali Berishën. Mu më vjen vetëm një gjë që nuk mund të gjykoj, dhe më thënë, pse Amerikanët majtën këte qëndrim me Bashën. E detyruan Bashën kur Basha nuk që dakord, bilem kërkoj që heqin e Saliu të bëndën e përmjet grupit e kudion, por më në fund e mori korajën duket me garanci që mund t'i kanë dhënë përfaqësuesit amerikanë që ai e preashtoi Saliu nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Por fakti që Vula kaloi në një kohë që, të themi të drejtën, në qoftë se ka influencë sot në drejtësinë shqiptare, kush e ka influencën? Amerikanët. Në qoftë se ne nuk e arrim të pranojmë atë, atëherë themi kot, spaku, atëherë që ka një institucion që në qoftë se nuk e drejtojnë amerikanët, atëherë e drejtoj ka Idirama, po e drejtojnë po ato njërës, po ajo mafia e korruptuar politiko-juridike. Unë kjo e gjykoj. Prandaj, të thënë të drejtën, nuk janë surprizu Amerikanët, po unë surprizova të thëmë sinqerisht, kur dëgjoj që në një kohë që me sa kam dëgjuar, Lulzim Basha me një pauzë të gabuar që bërë një vjetë nga largimi i atyre strukturave që ja i kontrolonte, por vitin e fundit a i filloj të aktivizohet dhe për me sa kanë dëgjuar, rreth ishin mbledhur mjaftë të ri, të cilët për mua e gjykoj gjithnjë që janë, dhe më thënë, përveç interesave, se politikë pa interesa nuk ka, po janë të paktën, do janë për gjykimin tim, më idealistë se ata njerës që i kemi përbuar, se që kanë bërë dhejta të ti. Pra ndaj, unë mendoj, që nga kjo pikpamje, Partia Demokratike ka pësuar dy goditje, thajmon, do më thënë, edhe grupi i rithemilini që ka marë vullën, duke qenë non grata, do më thënë që nuk ka asë një shpres për rotacion politik në vitin arqën, por dhe grupimi tjetër, që unë mendoja që mund të fuqizohesh, edhe mund të kryon të një mundësi për një rotacion politik në base, jo, në 25-ën, po do t'ishte një grupim politik me mëndësi të reja, me të tjera ide, dhe më thënë, me të vërtet, si që thot Lul Basha me fjallë, nuk të mos mendojmë për vete, po të mendojmë për të ardhme në Shqipërisë. Mua, dhe më thënë, me këte zhvillim politik të fundin, ku Vula kaloi, për mua, opozita shqiptare është paralizuar për mendimin tim. Në këto zhvillime, juve keni pasur dhe eksperiencë politike, më pas jeni kushtuar dhe profesionit, por e keni fibrën edhe të njeriut politik. Qëse do t'ishit Lulzim Basha, qëfar do t'bënin të momente? Kjo është panorama, kjo është situata, qëfar do t'bënit?
duhen ne lërëzimin ta kishim këtu ta pyetnin, a i me siguri do të na thonte. As unë tani nuk e di se që të bëjë. Kështu gjykoj unë, sepse edhe për atë, a i mund ta ketë ditë edhe ca ditë më parë, po edhe për atë kjo ka qenë një gjë e papritur, mendoj unë. Kështu që unë nuk e di strukturat që ka ai, ose njerëzit më të afërt, këshilltarë që ka, duhet të mblidhen sa të jetë mundur më shpejt dhe të përgatisin një platformë të re e cila duhet të përshtatet kushteve që u krijuan tani. Se nuk janë më kushtet që ishin më parë, janë kushtet të reja. Në këto kushtet të reja, në këtë realitet të ri politik, që tashmë ai nuk është kryetar i asgjëje, tashmë deputetët janë deputet pavarur, ose ata që do të shojnë që mund të shkojnë pranë Berishës, por kjo ka qenë një betejë e cire nuk është për vetëm për vullën, se në që se është një betej për vullën, të shërën si ka dhe të qatë më të një ka. Për nuk është një betej për vullën. Kjo ka qenë një betej i cire është mëshuar partneritetit strategjik dhe mbrojtjes së drejtësisë. Dhe pastaj dhe idet e tjera që prevalojnë, që janë Berishizmi që e ka prekur Zoti Bejko, por dhe një sërë të tjerë gjithashtu Zoti Alibej ka prekur gjithashtu çështjen me ish persekutuarit që Zoti Berisha ka thënë asnjë moment nuk i vuri në vit të parë, por gjithmonë i përdorë dhe thjesht për kosto politike. Ermal, unë mendoj. Çfarë duhet? Po, unë mendoj që në qovë se Lulzim Basha, atë pjesë të grupit parlamentar që e ka pranti, nuk do të ketë rrjedhje për të kaluar nga ana tjetër, për interesa kuptohet. Thesh për interesa personale, gjykoj unë, se një njeri që ka një idaj, ose një njeri që ka vendos, i ka vu vetes një detyr, a i nuk duhet ta bëj një gjëtil, kështu e gjykoj unë. Ata, puna e parë që duhet bën, duhet pa tjetër të krijohet një parti politike re. Unë kështu e gjykoj. Kjo është e vetë një mënyrë, sepse egzistojnë të gjitha mundësit që kjo parti politike re me një emër o parti demokratike reformuar, apo me një emër tjetër nuk ka rëndësi partia të ardhme Shqipërisa, ku diun, nuk ka në rëndësi emërat, rëndësi ka kush do jenë qëllimet e tyre. Duhet në mënyrë urgjente të kryohet një parti e re politike. Zotë Reso, në qovë se qëndrojmë në këto zhvillime dhe këto diskutime, mund të egzistoj mundësia që dhe Amerikanët kanë dashur të avej në sprovë Lulzim Bashën për të thënë ne s'po t'japim partin, urdhëroi jashtë sheshi Hamidani, jepi sa vetë vlen dhe duhet të shikojnë dhe shqiptarët, sepse gjatë gjithë kohës është bërë një diskurs dhe këtu kanë tentuar të sulmojnë Lulzim Bashën. Ta ka falur Berisha, nuk e arritur asgjë vetë, jo, që është e vërteta. Dhe tashmë është kjo një që është e vërteta, Ermal, unë e përmenda shkarazi dhe pak më parë. Për mendimin tim, veprimet e Lulzim Bashës, që nga koha që ai e nxori Saliun jashtë loje, gabimi tim më i madh ka qenë që një vjet ai si kur bërë një largim nga jeta politike. Nuk e di, deshtë mendojsh, deshtë... Jo, në atë një vit, a i ka bërë një deklarat publike. Unë të rishen për utërës Sali Berisha, ka thënë dhe kjo është bastim publik. Mi që ju mendoni se unë jam e keqja e PD-së. Po, mirë, po, është problemi që unë të them të drejtën normal, duke edhe mos i di ta mam ato zhvillimet mbrenda grupimit. Ato asë një si di e zotë i resë, din të gjithi ato. Kështu që nuk e di, në më thënë, kush është, si me thënë, aji ekipi ndimës kryesor që ka Lulzimi, që mund të ipshë edhe një ide, në më thënë, që qëfar mund, forca mund të kenë ato, për të kryuar një parti dhe për të rringritur me shpejtësi. Nuk është problemi vetëm të kryojë. Sepse, ka diçka, zotë Reso, për një vit, Lulzim Basha i ngriti strukturat. Në qoftë ato strukturat do t'i ketë përsëri pranë vetës, unë mendoj që Lulzim Basha nga bula nuk humbet asgjë, se men një vull të re të një partijet të rejtë të kryojë. Partija demokratike unda në dy kampe, zotë Reso. Ishte grupi i Berishës dhe grupi i Bashës. Këto kanë qenë kampet në Partinë Demokratike të padën që ne kemi parë.